Njësitet policore ka raportuar për disa raste të kalimit ilegal të kufirit në veri të Kosovës. Në zerno sekte Leposavici të dielë rrethorës 17:30, policia ka ndaluar një mashkull serb që dyshohet se ka kaluar kufirin ilegalisht. Rastin e ka marrë shqyrtim prokurori, ndërsa rasti ka shkuar në procedurë të rregullt. Po ashtu në fshatin Bub të Zubim Potokut rrethorës 7:30 minuta të mbrëmjes, janë ndaluar një veturë dhe një kamion me një mashkull dhe dy femra serbe, që gjithashtu kanë kaluar ilegalisht kufirin nga Serbia në Kosovë. Pas intervistimit, me vendim të prokurorit të dyshuarit, janë liruar dhe rasti do të kalojë në procedurë të rregullt. Në rast tjetër ka ndodhur në Belo Bërdo, në Leposavić, ku një mashkull kosovar është arrestuar për kalim ilegal të kufirit. Edhe në këtë rast, pas intervistimit i dyshuari është liruar, me vendim të prokurorit dhe rasti do të trajtohet në procedurë të rregullt. Policia e Kosovës vazhdon të angazhohet për mbajtjen e rendit dhe sigurisë në kufi.